vizituar Prishtinën dhe kur në Prishtinë ka ardhur nga Beogradi dhe atë veçanërisht për problemin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po, herën e fundit kur unë kam qenë në studio të politikos, kemi nisur debatin duke komentuar deklaratën e ambasadorit amerikanit, deklaratë gogja jo diplomatike dhe në para disa javësh, ndërko që sot kemi par deklaratat kritikisht tjera dhe mendoj deklaratat e atila që i përkojnë, sidomos situatës aktuale në cilën Republika e Kosovës ndodhë dhe në vishë ati kur i referohemi procesit të dialogut dhe raporteve që Kosova po ndërton në raport me atë se çfarë duhet të arrijet në kuadër të këtij procesi. Pra, ka pas deklarata shumë të fuqishme, të mos e përsërisim që kanë qenë diplomatike, sepse patjetër do të jenë të tilla kur ato thuhen prej një përfaqësuesi kaq të lartë si O'Brien, i cili aktualisht pra është ndihmës sekretari i shtetit të Amerikës. Ajo çfarë unë do doja ta potencoja prej krejt kësaj deklaratës së shkurt të O'Brien, është komplet e njëjtë me atë që Gashi përmendi në hyrje të emisionit, pra mendoj që shumë e rëndësishme të potencohet fakti që u tha që nuk ekzistojnë mos pajtime, të atila që po qojnë deri në, le të themi, rënimin e raporteve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse në fakt kjo vazhdim është tendenca që të paraqitet që sikur ekziston një lloj tensioni i tillë. Pra e potencoj që ka mos pajtime në mesmiq dhe tha që do të jetë të gatshëm pra gjithmonë ta përkrojnë popullin e Kosovës dhe ndërkohë sot nëpërmjet deklaratave të tij ai po ashtu i ofroi mbështetje pra dhe përkroje edhe për qeverinë aktuale dhe për kryeministrin që aktualisht ka Republika e Kosovës. Zona Kryeziu, zona Kryeziu. Nga dy kritikave që vazhdimisht mundohen ta ndërtojnë një le të themi një hapësirë goxha të madhe në mes të qeverisë aktuale, kryeministrit Kurti dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e që unë mendoj që O'Brien sot e tha krejtësisht të kundërtën. Zona Kryeziu, a i bie kjo që keni pritur mesazhe më të rënda nga O'Brien dhe doli shumë më but në këtë intervistë ose në këtë paraqitje, sepse ai zotëria tha që duhet kryen obligime, zona Kryeziu, dhe thotë Kosova ka marrë obligim dhe duhet ta çojë gjykatë kushtetuese çështjen e asociacionit. Dhe këtë e tha bardha në të zezë që të mos humbet momenti krahas asaj deklarate të cilën ju e nënvizuat kur thekson që her pas here ka mos pajtime, por kjo ndodh ndërmjet miqve. Kosova është e vetëdijshme që duhet t'i përfundoj obligimet e veta, cilat faktikisht na janë trashëguar prej qeverive të së kaluarës, por ama tashmë e kemi një rend të gjërave cilat duhet t'i ndjekim para se thjesht veprojmë ad hoc në një situatë të caktuar. Ne kemi një marrëveshje, është marrëveshja bazike, dhe në momentin kur ne si Republikë e Kosovës kemi pranuar marrëveshjen bazike, pra kemi qenë të vetëdijshëm që brenda kësaj marrëveshje s'ka obligime obligimet cilat neve do të na duhet t'i përmbushim kur t'i bie koha që ato obligimet përmbushen, por ama nuk mendoj që është e drejtë që të kërkohet sot krejt ad hoc që të dërgohet drafti asociacionit në gjykatën kushtetuese përderisa po flasim për një marrëveshje bazike cila nuk është pranuar nga Republika e Serbisë dhe në anën tjetër madje as nuk është në shkruar. Por ne nuk mund të hyjmë në obligime të tilla thjesht ad hoc pa pas një garanci që gabimet që i ka bërë Serbia në vazhdimsi nuk do të përsëriten. Unë mendoj që garancia më e madhe kësaj është nëse Serbia ulet dhe nënshkruan marrëveshje bazike prej cilës derivojnë pra gjitha ato pikat për cilat Republika e Kosovës sigurisht është e vetëdijshme që duhet i menaxhoj disi. Ok, zona Kryeziu, faleminderit shumë që ishe direkt, nuk e di nëse pati ndërhyrje dikush, Krstiçi? Po Krstiçi ka vetëm një ndërhyrje? Jo, për shëndetje, edhe mu mdo këtë në pytje është themelimi e asociacionit, edhe mdo këtë zotri O'Brien,